Yndyrat janë veçanarisht të ndjeshmi në oksigen sepse në pranit të ti prishet. Si rezultat i oksidimit të shumë produkteve ushqimore, formot myku shumë i dëmshëm. Për ta parandaluar këtë veti të dëmshme, shtohen disa substanca speciale në ushqim që quhen antioksidues dhe shënon me E3XX. Shikoni tek tabela që tregon disa antioksidues të përdorur më së fundmi, për shembull E300, E302, është acidi askorbik. E307, alfa-tokoferol. E322, lecitin. E330, acidi citrik. E338, acidi fosforik. Dhe E375, niacin.